Të dielën në Maqedoni mbahen zgjedhjet parlamentare. Kryetari i Partisë së Re Shqiptare, Lëvizja për Reforma, Partia Demokratike, Ziadin Sela, thot në intervistë për Zërin e Amerikës se federalizimi është mundësia më e mirë për barazinë etnike dhe për zgjidhjen e shumë problemeve në Maqedoni pa e rrezikuar ndarjen e vendit. Partia e tij bën pjesë në koalicionin zgjedhor Alianca për Shqiptarët. Zotin Sela e intervistoi kolegu i në Shkup, Isak Ramadani. Zoti Sela, në fushat ka pasur një retorik mjaft nacionaliste të shprehur sidomos nga garuesit Maqedonas. Sa mund të ndikoj kjo në procesin e drejtë dhe demokratik të zgjedhjeve të së dielës? Retorika e tyre nuk është nacionaliste asesi, është shovene, sepse nacionalizmi ka të bëj me çështje tjetër, ndërsa kur merresh me drejtat e një populli tërë, dhe me idenë që kurra i popull nuk do t'i fitoj të drejtat, kjo është retorik shovene dhe retorik njerëzisht të cilët duan të okupojnë, të eksploatojnë dhe të robërojnë. Kështu që unë nuk jam dakord që është retorik nacionaliste. Ju keni ngritur çështjen e federalizimit si mundësi për një barazi etnike në vend. Por nga ana tjetër, siç duket, kjo nuk ka aq mbështetje tek partitë shqiptare në Maqedoni. Nuk kam mbështetje ke partit të cilët gjatë këti 25 vjeçar janë mësuar me servilosje, me përullje, dhe janë mësuar që frytëzojnë temat etnike në mënyrë që të krijojnë pasuri personal. Federalizmi është koncept i cili është koncept i botës përparuar dhe perendimore, dhe pjesën më të madhe të shteteve të cilët ku jemi ne drejtuar në Bashkimin Evropian edhe në NATO e kanë të rregulluar formën e tyre të organizimit shtetëror nëpërmjet federalizmit, kantonizimit e tjerë. Dhe federalizmi do të sillte stabilitet afatgjatë në Maqedoni. Atëherë stabiliteti ka vetëm një formë, të arrihet barabartësia tërësishme ndërmjet shqiptarëve dhe maqedonasëve, qoftë kjo edhe nëpërmjet një federalizm jo territorial me vendimarrje konsensuale parlament dydhomsh, ose pse jo edhe me federalizm. Kjo do ta ruaj Maqedoninë dhe nuk do ta ndaj. A jeni mendimit se shqiptarët mund të humbasin vende në parlament, kjo për shkak të numrit më të madh të subjekteve shqiptare në garë? Jo, vende në parlament do humbë BDI-a kësaj radhe. Dhe prandaj është atë që shqetësuar dhe mundohet që bën një kampanjë duke friksuar dhe duke luetur me sinqeritetin e shqiptarëve dhe me përgjegjësinë që kanë shqiptarët. Dhe çfarë është votë e humbur dhe verdikt i humbur? Ja, për shembull, BDI është subjekti politik i cili ka djegur më tepër vota ndër shqiptarë. Një votë e cila merret në emër të një platforme dhe ideje politike, dhe që nuk rezulton me implementimin e asaj platforme në qeverisje. Kjo është votë e djegur. Dhe ju jeni i mendimit se shqiptarët përsëri do të kenë numrin e njëjtë të ligjvënësve në parlament 20 Me siguri mbi 25 do të ketë deputet shqiptar në parlament dhe shqiptarët do dinë bashkohen rreth subjekteve politike të cilët japin shpresë. Zoti Sela, çka ju ofron Alianca për shqiptarët votuesve shqiptar tjetër? Është pjesë platformës dhe programit ton politik. Do të thotë, ne jemi për shtet binacional, barabartësi të tërësishme të shqiptarëve dhe maqedonasëve, duke respektuar të drejtat e pakicave. Jemi për gjuhë shqipe zyrtare në të gjithë shtetin, flasim për këto çështjet kolektive që i tangojnë shqiptarët. Jemi për rregullim të vendimarrjes dhe risia është se ne jemi për një decentralizim të mirëfill të pushtetit lokal që nuk kupton menaxhimin edhe në kuadër territorit të një komune me resurset natyrore të cilët ka ajo komunë dhe ndarje e buxhetit me kriterë lokal. Kjo nuk kupton që mbi 50% e tyrave, tatimave të cilët i realizohen në kuadër të një komune si konsum të ngelin në komunë dhe pastaj komunat të financojnë institucionet e pushtetit qendror me atë sa është e nevojshme për mirëmbajtjen e institucioneve të pushtetit qendror. Ne jemi për ligj për përfaqësim të drejtë dhe adekuat, në mënyrë që njëherë për gjithmonë të rregullohet çështja e administratës dhe vendet e shqiptarëve të cilët janë të uzurpuara me të padrejtë nga 2002 deri sot, do duhet t'u takojnë shqiptarëve. Por zoti Sela, për këto
Reforma që flisni do të duhet këtë gatishmëri dhe tek pala Macedona, se thënë kushtimisht. A do të kishte nevoj pashtu për ndryshime kushtetuese në atë rast? Ne kur kemi dalë skenën politike, kemi thënë që ne do të kurzojmë formimin e qeverisjes me ndryshimin e kushtetutës që njëre për gjithmon të izgjedhim çështjet e hapura etnike këtu në Macedoni, me qëllim që Macedonia të bëhet një shtet stabil. Këto zgjedhje pritet me interes të shtuar si brenda vendit, me gjas edhe jashtë. Ku e shikoni Macedonin pas 11 dhjetorit? Qëndrimet e mija kanë qenë çdo herë transparent në drejtim të kësaj. Unë nuk mendoj që duhesh të ne të hymë zgjedhje me pot njëtë njerës të cilët kanë vjedhur zgjedhjet, kanë shantazhuar vullnetin e një populli, kanë kërcënuar qytetarë dhe votues. Dhe momentin e që po flasim, po shantazhohen qytetarët tu në Macedoni, u ofrohen para nga ana inspektorëve të lartë të shtetit, në mënyrë që edhe mos mundet dikush t'i fotografoj. Zgjedhje në kushtet dimri, në mes dimrit, në errësirë, nuk janë edhe aq shumë demokratike, aq më tepër që hyet me të njëjtat parime që krijuan krizën në vitin 2014 dhe që rezultoi me zgjedhje të parakoshme. Zoti Sela, nëse fitoni mandatin në parlament, cilin do të dëshironi që Macedonia ta ketë për kryeministër, me të cilin alianca juaj do të hynte në qeveri eventualisht? Cilin do të kishim dashur ne? Unë do doja të marr unë obligimin dhe shqiptarve dhe gjithë qytetarëve tjerë dhe kryeministri Macedonisti e mund. Në mënyrë që njëherë për gjithmonë të zgjedh çështjet e shqiptarëve. Por realiteti nuk e thot këtë, një kryeministër shqiptar. Atëherë nuk bëhet dot. Okay. Atëherë. Cili është plani ynë? Ne duam legitimitet. Kjo nën kupton një votë më tepër se çdo subjekt politik shqiptar. Dhe ne në emër të kësaj vote, të nesërmën e 12 dhjetorit, do t'i thrasim të gjithë subjektet politike shqiptare, të cilët kanë deputet në parlament në mënyrë që ta bëjmë një këshill ndërmjet partive politike shqiptare që kanë deputet në parlament në mënyrë që si blok politik shqiptar të parashtrojmë kushtet tona përballë atij që ka marrë mandatin dhe ka fituar në blokun politik Maqedonas. Sa janë ngjasat që partitë shqiptare të hynë në blok në koalicionin e ardhshëm qeveritar? Unë nuk jam për idenë që shqiptarët duhet ngelin pa opozitë. Jo, nuk duhet të ndodhë kjo. Shqiptarët, si çdo popull tjetër, kanë drejt të kenë përfaqësuesit e tyre në qeveri dhe opozitën, i cili është korrektor dhe morali i një shoqërie. Do duhet dikush që ka marrë legitimitetin të jetë në qeveri dhe nga ana tjetër do duhet dikush i cili do të ndjek seriozitetin e realizimit të premtimeve që ka dhënë për partia që është në pushtet. Zoti Sela, faleminderit për intervistën. Faleminderit për ftesën.